Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. O Allah, të lutem na I pranon salavatet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Të lutem na fal dhe na mëshiro të gjithë ne që jemi sot këtu ya Rabbil Alamin. Por të lutem edhe për pjesëtarët e familjeve tona, o Allah na I drejto në rrugë drejt, na I begato dhe na I mbroj ya Rabbil Alamin. O Allah mas na ndaj nga rahmeti dhe mëshira jote ya Rabbil Alamin. O Allah mas na ndaj nga falënderimi ya Rabbil Alamin. Na bëj prej falënderuesve ya Rabbil Alamin. O Allah, të lutem sot në këtë ditë xumaje, mos na lën gjinaf pa nafshi ya Rabbil Alamin. E dim që dalim përpara mandhës tande me shumë gjinafe. O Allah na I fshi. O Allah na I fshi. O Allah na I fshi ya Rabbil Alamin. O Allah, në ditën që do të shfaqen gjinafet, mos na turpro me gjinafet tona ya Rabbil Alamin. S'kemi tjetër kujt I kërkojmë mëshirë dhe falje përveç mandhës tande ya Rabbil Alamin. O Allah, gjithë ne sa jemi sot tu ya Rabbil Alamin, na udhëzon gjithçka që e fitojmë kënaqësinë tande. Na largo nga hidhrimi jot ya Rabbil Alamin. O I madhi Allah, na afro tek madhja jote dhe na jep punë halal, rizq halal ya Rabbil Alamin. Na I largon ato që janë të këqij dhe mashtrues ya Rabbil Alamin. O Allah, të gjithë ato që vënë me borxhe, ndihmoj që Ti likuidojnë ya Rabbil Alamin. Ato që vënë smon, o Allah shëroj. Me një shërim që të jetë pastrim për gjinafet e tyre ya Rabbil Alamin. Po të jetë shërim dhe hajër për jetën e kësaj bote dhe për ahiret ya Rabbil Alamin. O Allah, ato që vend varfër pasuroj ya Rabbil Alamin. Begatoj ya Rabbil Alamin. Ato që vend pa martuar djem dhe vajza, o Allah, jepu fat hajrit në këtë ditë xumë ya Rabbil Alamin. O Allah, të lutem edhe për gjithë ato dashurit tonë që neve na kanë kaluar prej kësaj jete. Fali mëshiroj dhe bëj prej banorëve të xhenetit ya Rabbil Alamin. O Allah, sikur na bashkova në këtë ditë xumaje, të lutem na bashkove në xhenetet e larta ya Rabbil Alamin. O Allah, të lutem dhe për gjithë dashurit tonë që kanë kaluar prej kësaj jete, fali mëshiroj dhe bëj prej banorëve të xhenetit ya Rabbil Alamin. Na jep gjithçka që të kërkojmë ya Rabbil Alamin. Po na plotëso ato që s'ditëm, Ti kërkojmë ya Rabbil Alamin. Na plotëso me mirësitë e kësaj bote dhe të ahiretit ya Rabbil Alamin. O Allah, bëj e fundin ton xhenetin e lartë ya Rabbil Alamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal bagyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allahu na urdhëron që t'jemi drejt, t'jemi dhe pamirësa ndaj njëri tjetrit. Po na urdhëron që të falim namaz. Namazin na afron tek Allahu dhe na largon nga çdo e keqe. Allahu na I pranoj namazet tona.